Welcome in our emission, so we'll ask you some question. We're live Ora News television. Pra si e shihni dhe ndërgjegjësimin e popullatës shqiptare dhe në Shqipërinë e poshtme në lidhje me promovimin e figurave të tilla si profesor Hasan Tassini? What is your think about the promotion of a personage like Tassini and how the people of south of Albania, Chameria, are sensible of promoting personages like this that have contributed in the Albanian case? Well, this is very, very important because the history of Albania is very distorted at the moment. The interpretation of the history of Albania, for obvious political reasons, has been distorted for well over 50 years. These contributions, such as this book, help to give a sense of continuity to Albanian history, because the Albanian history of Chameria has direct relevance to the history of Albania as a whole. And therefore, the more investigation, historical investigation into activists from and people who have culturally achieved much in the Albanian world under the Ottoman Empire is very significant. Atëherë do mundohem që ta përmbledh zonja Vickers sa është shumë e rëndësishme promovimi i personazheve si Tassini, sepse historia e Shqipërisë duhet ripar në aspektin se ka qenë shumë ideologjike dhe aq më tepër një moment që është shumë i rëndësishëm për çështjen shqiptare sot në Shqipëri dhe në rajonin e Ballkanit dhe aq më tepër që dhe momenti është historik për Shqipërinë, i cili është një moment kryesor për historinë e saj. Profesor Petiffer, një konsisht urime për librat e tij në lidhje me marrëdhëniet gjatë luftës së parë dhe dytë botërore dhe ndërkohë Arkivi Britanik na paraqet një pasuri të madhe me fakte për Shqipërinë e Jugut. About Albania, so Na zbuloi disa prej tyre dhe si njohën si thellë. bring some archives that we have discovered recently or that brings new views about the... Well, I think there's a lot of material there. We're only just beginning to discover the richness of the material. And also I think there's a willingness now to open up certain questions which are really ultimately to do with the history of the British Empire in the region. Because after all, at the time of these events in Chameria and the genocide period was still the British Empire. These are really part of imperial history, and there are a lot of things, I think, interesting, like the relationship with Greece, to do with naval, maritime relationships, and this sort of thing, which are only just beginning to be really worked on. Atëherë, në arkivat britanike shumë të pasura dhe zakonisht ne zbulojmë shumë gjëra interesante në këto arkiva. Ajo që duhet thënë është që këto arkiva i përkasin në perandorisë britanike dhe duhen parë në dy pikëvështrime. Pikëvështrimi i parë është në lidhje me gjenocidin në Çamëri dhe e dyta në pikëvështrimin e perandorisë britanike në marrëdhënie me Greqinë. Kështu që këto janë dy fokuset në të cilat dhe kërkuesit shkencor po kërkojnë, domethënë, dhe që sapo ka filluar puna për të pasur pikpamje të re dhe fakte të reja. Profesor Miranda, si e shef zgjidhjen e problemit Çam sipas Konventës së Drejtave të Njerëzit? What do you think about the solution of Chameria case regarding the human rights and Convention of Human Rights, International Convention, and European Union too, in the perspective of integration? Well, at least things are being discussed now. I mean, 10 years ago there was no discussion. That's a start. Profesoria është që ka filluar të diskutojë, sepse 10 vite më përpara nuk diskutoi një gjë e tillë. I think we're approaching a new phase of realism within Një fytyrë të re të realizmit, kemi një përqasje të re të realistike within the Albanian world and the Greek general opinion that it's the time for bilateral controversies, especially over minority issues and issues regarding human rights, has to be addressed. There is no excuse now for ignoring these issues. Sepse është shumë e rëndësishme që ka pikëvështrime të reja nga popullata shqiptare tani, por dhe për te kufirit, dhe është shumë e rëndësishme që të bëhet ballë asaj që është injoruar dhe që është fshehur për shumë vite, dhe nuk ka më tani asnjë falje që mos bëhet një gjë e tillë, të mos ketë një përqasje e re, një bashkëbisedim i ri me dy zyrtarë, aq më tepër pasaj përket minorancave. Zonja Vickers ka padur dhe akses në Arkivin Britanik. Çfarë mund ta zbulojë tjetër për Shqipërinë? Do you have also access in the British archives? So what you can bring something new? Tell us something new.
Well, I'm working a lot in the British Archives, obviously, for Albanian historical reasons, and I have discovered new things which I had no idea about. So, kam punuar në arkivat britanike dhe kam zbuluar gjëra në të cilat nuk i kisha njohuar dhe nuk i dija. For example, last week, 2 weeks ago, I discovered a document about Albanian refugees in Syria, Damascus, in 1946. Unë zbulova arkivat të refugjatëve shqiptar të cilët ishin shkuar në Siri, në Damask, të vitit 1946. Yes. I would like to see Syria recognize Kosovo. Edhe duhet të them që Siria e njoh Kosovën. These people should do some work for that. Dhe njerëzit duhet bëjnë punë për këtë. Po, ndërkohë Patrik, pikërisht jemi pra këtu në Hotel Rogner në konferencën mbi veprën e profesorës Antasinit, një personalitet i njohur ndërmjet lindjes dhe perëndimit, i njohur dhe si rektori i parë i Universitetit të Stambollit dhe njohës i thellë dhe i kulturës pariziene, i kulturës frankofone dhe europiane, por ndërkohë dy miqtë e ardhur nga Britania e Madhe kuptohet që edhe ata kanë pasur atë pengesën e fluturime e res islandeze, ishullore, që shpërtheu për ati vulkanit, dhe tashmë ndodhen në Shqipëri dhe këta në pritje pra të blokuar për shkak të avionit, kanë qenë në Konispol në një guid, pra në një tur në lidhje me zbulimin e fakteve historike dhe vëzhgimin konkret të zonës të rajonit të Çamërisë. Në mund ta tregojnë diçka edhe nga udhëtimi i tyre dhe kjo surprizë. Some impression about your last journey and we are a very, very complex situation. We're constantly amazed at what the new things we learn about Albania, even though we have traveled almost to every region in this country. In the last 20 years, we have been working here 20 years now. Është mrekullueshme ky udhëtim i fundit sepse zbuluam gjëra të cilat nuk i dinim dhe ne kemi 20 vjet që punojmë për Shqipërinë, pastaj që vim dhe vizitojmë visa të reja, zbulojmë gjëra të reja. But I think that obviously you see a lot of development, which is good and necessary, but you have to ask the question, is it the priority that's needed? For instance, we saw enormous roads being built from Greece, which one is bound, I think, to ask the question, was there a military purpose as well as a civilian purpose with some of them? And secondly, things that are very important, like, for instance, sewage works and so on, are not being built, but all this money is going to roads to Greece. Atëre, ne aq që pam është që kishte zhvillim edhe në jug të Shqipërisë, aspekti kulturor shumë i rëndësishëm, por pam që po bëhen edhe ndërtime të re, rrugët aksin që shkon për në Greqi. Gjithë këto investime që shkojnë për aksin rrugore janë shumë të mira, por duhet mundohet edhe për pasurinë kulturore, besoj. Tashmë mund të tregoni diçka si komunikoni Question. One of the most upsetting aspects of visiting South Albania now is the unrestricted development of ugly buildings in places such as Saranta and Ksamili, which is encroaching onto the edge of Butrin National Park, which is a national heritage site. Është e patëlrueshme dhe papranueshme për ne dhe që trishtuese të shikonim ndërtimin e këtyre ndërtesave të mëdha dhe që po afroheshin gjithmonë parkut natyral të Butrintit, gjë që është e dhimbshme për ne. I think I really do agree with Miranda. I mean, I think it should be a top priority of the government to deal with this. Dhe unë jam shumë dakord me Mirandën, duhet të jetë një nga prioritetet e qeverisë ndaloj këto ndërtime vend e pa vend të mbrojnë pasurinë kulturore shqiptare.